Blair o tregon pse nuk u publikua intervista me Afronën. Këngëtar i njohur kosovar Blair u ka qenë i fundit i ftuar në emisionin Zanat. Pas diskutimeve nuk mungoi dhe një pyetje që përfshinte jetën e tij personale. Në fund të emisionit ajo u pyet pse nuk u transmetua podcasti shumë i përfolur që ka realizuar me ish bashkëshortin e tij Afronën Dika. Ai është përgjigjur kësaj pyetje me humor duke thënë se montazhi ka qenë i sëmurë.